Gjatë një javës si rezultati shtimit të kontrolleve në kuadrë të masave për sezonin turistik janë proceduar penalisht 6 drejtues mjetësh për veprën penale, drejtimi automjetëve në mënyrë të parregullt. Nga policia rrugore e Shkodrës janë pezulluar 23 leje drejtimi nga këto 18 për te kalim të normave të shpejtësisë, 3 për drejtim mjeti në efektin e alkoolit dhe 2 për shkeljet e tjera. Gjithashtu nga shërbimet e policisë rrugore, gjatë javës janë vendosur 852 masa administrative për shkeljet si me poshtë, 191 masa administrative për parakalime të gabuara, 320 masa administrative për tejkalim të shpejtësisë, 38 masa administrative për mos përdorim të rripit të sigurimit, 16 masa administrative për drejtim automjeti në efektin e alkoolit, 26 masa administrative për mos përdorim të kaskave mbrojtëse, 50 masa administrative për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore dhe 211 masa administrative për shkelje të rregullave të tjera të kodit rrugor. Risi në këtë sezon është edhe monitorimi me makinën inteligjente dhe dron, i çdo aksi në një jurisdiksionin e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, me qëllim evidentimin e shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor, që janë burim për aksidente, si dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që kryen këto shkelje. Policia rrugore e Shkodrës falenderon drejtuesit e mjeteve dhe këmbësorët që respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, dhe fton të gjithë qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 dhe në komisariatin digital çdo rast të shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor, duke u garantuar reagim të shpejtë dhe të paanshëm.